shpërblimi dhe dhikri. Si shpërblej ai cili ka dhikr, dash më mburoj muslimanit në dorë. Përmendi Allahu do xhelal që gjuhën e fesë quhet dhikr, është një adhurim shumë i lehtë në gjuhë apo në jetë, por me peshë të madhe dhe të rëndë tek peshorja Allahu do xhelal. Që fatkesisht aq sa është i lehtë, aq edhe e injorojmë dhe neglizhojmë. Edhe pse Allahu do xhelal në Kur'an kur e përmend shpërblimin e besimtarit të devotshëm, e përmend se është njëri i cili është i dhënë pas dhikrit dhe përmendjes Allahut, dhe thotë wa dhakirin Allaha kathiran wa dhakirat. Dhe ata që përmendin shumë Allahun dhe ato që përmendin shumë Allahun. Pra besimtari dhe besimtarja e devotshme dhe i devotshëm është ai apo ajo që vazhdimisht e përmend Allahun subhanahu wa taala, dhe është pjesë e pandar e jetës së tij përmendja Allahut subhanahu wa taala. Dhe normalisht porosit e Kur'anit fisnik të Allahut xhallahu janë të shumta që na edukojnë që ta përmendim Allahun subhanahu wa taala. Udhkur Allaha dhikran kathira, dhe shumë përmendë Allahun subhanahu wa taala. E kështu me radhë shumë ajete kuranore. Dhe gjithashtu vazhdon insistimin në edukimin e muslimanit që ta përmend Allahun pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në hadithe të tjera të shumta. Prej tyre, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i atij që përmend Allahun është shembulli i njeriu që ik nga armiku derisa e gjen një kala ku fortifikohet dhe strohet në të. Kalaja, thot, është përmendja Allahut, armiku i tij është shejtani. Pra forma më e mirë se që besimtari mund të mbrohet nga shejtani është përmendja Allahut xhelal, dhe përmendja Allahut këtë rast e luan rolin e një kalas dhe fortifikatës të cilën strehohet besimtari. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bën të qartë dallimin e madh mes atij që përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend, duke thënë: "Mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayy wal mayyit." Shembulli atij që përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend është shembulli atij që është i gjallë edhe atij që është i vdekur. Po sikur se është i madh dallimi mes të gjallë dhe të vdekurit, ashtu është i madh dallimi mes atij që përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend. Dhe gjithashtu prej momenteve kur vinë sahabët dhe kërkojnë këshill për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai mes tjera u thot: "O la yazalu ka lisanu ka rabban bi dhikrillah." Le të vazhdon të jetë e lagur gjua jote vazhdimisht nga përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Dhe do thot kjo përmendje Allahut dhe xhelal, duke e përmend atë me dhikët e lojlojshme, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akibar, ose subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-adhim, ose estakfirullah wa tubu ilaih, ose la hawla wa la kuvvete illa billah, e të kështë më radhë që janë format të ndryshme, ose duke përmend në dhikrin e mëngjesit edhe të mbrëmjes, apo gjatë rënjes në gjumë, apo zgjimit për gjumit, gjatë veshjes e robave, apo gjatë veshjes e tyre, gjatë futjes në shtëpi apo gjatë daljes nga shtëpia, gjatë hyrjes në xhami apo gjatë daljes për xhamis, gjatë fillimit të ushqimit apo gjatë mbarimit të ushqimit, gjatë hypjes në veturë dhe gjatë zbritjes nga vetura, gjatë marrëdhënieve intime dhe gjatë ardhjes së fëmijës, gjatë fillimit të muajit e kështu me radhë. Pra do të thotë kemi momente të ndryshme ku përmendet Allahu dhe forma të caktuara të përmendjes Allahut që na mësojnë të gjitha këto Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, gjëra që elhamdulillah sot i kemi lehtë sepse i ka përmbledhur autorin e librit e tij Buroja e Muslimanit, dhe që elhamdulillah do thot ka përjetuar një shtrirje shumë të gjerë dhe të madhe në mesin e besimtarëve musliman, të atyre që janë fetarë, por edhe atyre që nuk janë shumë fetarë, por e kanë pasur se është një libër që kanë nevojë për të dhe t'i shoqëron ata në jetën e tyre dhe të mundohen të përkujtojnë dhe përmendin Allahun në momentet caktuara. Do të këto lutje të lehta na sjellin neve mbarësi të shumta në jetë, por gjithashtu na sjellin shpërblime për të cilën do ta përmendim vetëm se si ekzemplar, si shembull se çfarë shpërblimi fiton njeriu që përmend Allahun në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ku thotë: "Kelimetani khafifatani fil lisan, thaqilatani fil mizan,
حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. دو فيالي تليتا نجو بورت رندن بشورة لتداشرة الله يمشرشا أعطيان سبحان الله وبحمده إلى الصور ليفان روح شفت الله سبحان الله العظيم إلى الصور شفت الله إما ضريشا كو كو برمين دي الله ذا بركوتي من كتفور كان كاليت نجو بور إران كانتار ذا بشورة الله ذو جلال لداشرة أي سبحانه وتعالى شوش نجيث بشرشا أما سلاسي بر لا حول ولا قوة إلا بالله كشو مراض را أنداي besimtari do të mundohet që vazhdimisht në mëngjes edhe në mbrëmje gjatë ditës dhe gjatë natës duke ecë, duke qëndru të përmend Allahun subhanahu wa taala kur është në vetur, kur është në autobus, duke pritë rradh në sportel, duke pritë autobusin të momentit e ndryshme që ndoshta nuk ka ndonjë punë konkrete, ta shpëzoj rastin që ta përmend Allahun subhanahu wa taala dhe të kesh shpëlimet e shumta prej Allahut dhe xhera. Çka është puna atyre që nuk e kuptojnë arabisht? Mirë po, sinqerisht, dëshirojnë të shumplejnë nga do dhe kapin burojnë dorë dhe e ledzojnë, e shfletojnë ato, vetëm për hirë që të fitojnë se vape. Mirë po, nuk e kuptojnë që ka thëjnë, nuk e kuptojnë që ka thëjnë, vëtë që e dinë që e në të evonë që ka për Allah. Alhamdulillah, sot, dhe do të këndë kalumen ka qenë e mund shme tjetë ma shumë e pranishme. Mirë po, sot, alhamdulillah, se cila lutje, apo përmendje Zotit, apo dhikër, e ka dhe përkthimin e vetë. Që edhe mburojnë në muslimonit, aji që e lezon, e ka aty edhe arabisht, e ka edhe transliterimin, se si lezohet Shqip, e ka edhe përkthimin. Që një besimtar, sot, është, dhe dhët, ka një dhurat madhe, që përmendin, që në përmendin Allahu Gjelal, jadin edhe kuptime. Dhe rrallë, shumë rrallë, do shta mund t'i ndodhë që aji të dhët një lutje, apo një dhikër, një përmendin Zotit, apo përkëtim Zotit që nuk ja din kuptimin, por si do qoftë, çdo shfletim i këtyre lutjeve, përkëtimeve, përmendjeve, i shpëblehet të Allahu Subhanahu wa Taala, normalisht, sa ma shumë dhe sa ma miqja din kuptimin, ash me madhështin dhe Zotit dhe sinqerit të bënë, dhe sa ma shumë që e madhron në to me zemër dhe me fjallë Allahum dhe sinqerisht të bënë, ishtot edhe shpëblimi për Allahu Subhanahu wa Taala.